Flasim për projektet e Termokosit, pastaj për projektin për zgjerimin dhe rehabilitimin e rrjetit ngrohjes. Jemi këtu me kryeshefin ekzekutiv të Termokosit, Arsim Fetahu. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studio. Mirëmëngjes. Në fakt kemi folur vazhdimisht për projektin e zgjerimit të Termokosit edhe e thamë edhe në hyrje të programit që ka plot njerëz që duan të përfshihen, ka plot qytetarë të Prishtinës, por jo vetëm që duan të përfshihen brenda këtij rrjeti, sepse mande janë në rehat gjatë periudhës së dimrit me ngrohjen. Po procesi duket se po shkon më ngadalë se shpresin qytetarët, apo jo? Po, shumë vërtet. Fillimisht edhe njerë përshëndes juve, gjithë shikues televizionit juve, posaçërisht konsumatorët tonë. Siç e thekët edhe ju, arsyeja pse ka shumë kërkesa për kyçe, ka të bëjë me shërbimet të cilat viteve të fundit pas realizimit të projektit kohëgjërimit është duke i ofruar kompania ose ndërmarrja jonë. Me të vërtet ka shumë kërkesa për kyçe, edhe ato janë duke zgjerimi i rrjetit duke shkuar në hapa shumë të mirë dhe të suksesshëm. Mirë po, fillimisht zgjerimi është i bazuar kryesisht në fondet të cilat i sigurojnë nga donatorët e ndryshëm dhe të cilat për fat mirë Termokosi viteve të kaluara nuk i kanë munguar, mirë po këtë vit do të jenë edhe më shumë se çdo vit tjetër. Fillimisht projekti i Komisionit Evropian, siç janë edhe të njohur qytetarët tonë, ka filluar me zgjerimin dhe rehabilitimin e rrjetit dhe ka, siç e dini, edhe lagja Kalabria dhe 4 objekte tjera në kyçur vitin e kaluar. I njëjti projekt po vazhdon edhe si vjet. Për shembull, fillimisht në lagjën Olpiana, ajo pjesa ku quhet rruga Taulantia, janë duke kyçur 5 stacione të reja. Aktualisht është duke punuar. Aktualisht është duke punuar. Gjithashtu është përfunduar Qerdha Xhellonia dhe tash pritet që të bëhet edhe vazhdimi i këtij projekti edhe në pjesë të rrugës Motine, po edhe në pjesë tjera qytetit ku do të bëhet densimi i rrjetit. Deri ku ka arritur zgjerimi në lagjën Matini? Motine fillimisht. E ka deri në vet atje, prandaj po pyet. Okej. Atëherë po do kam marrë detaje. Fillimisht pjesa e rrugës Motine është shumë vërtet ka shumë kërkesa në atë pjesë, do të shkon me disa faza. Në kuadër të projektit të Komisionit Evropian që pritet të realizohet në këtë vit, do të kyçen 10 stacione të reja ose 10 objekte në afër rrugës B, por në pjesën ka rruga Enver Maloku. Fillimisht atë. Ato banesat e vjetra. Po, pikërisht atë. Kurse pjesa tjetër që ka të bëjë me rrugën Montini, po që për rrugën Marrën Theza, që na njohur si rruga Spitalit, është projekti i KfW-s, domethënë qeveritë gjermane me menaxhimin e fondeve bën KfW-ja. Me këtë projekt janë në tenderim e sipër ato procedura dhe me posa të zgjedhët kontraktor do të fillojnë punimet edhe atë pjesë. Po aty do të bëhet zgjerimi më i madh, do të bëhet dikon rreth parafërsisht 100 objekte të reja do të kyçen. 100 objekte të reja këtë vit? Po besoj që jo këtë vit, po do të filloj këtë vit, edhe në 2 vitet e ardhshme do të realizohet kjo. Po zoti Osmani, pse Fetahu në fakt? Po pse nuk punohet paralelisht, në Ulpian, në rrugën Matini, nuk e di, në pjesë tjera ku jeni afër të punohet paralelisht me disa ekipe, sepse faza e punëve për Termokosin është e shkurtër, apo jo, sepse domethënë janë sa 4-5 muaj punë eventualisht 6 muaj sezon, 6 muaj punime. Vetëm ta keni parasysh, projekti për cilën është filluar realizimi vitin e kaluar, siç e thënë lagja Kalabria dhe që do të realizohet në këtë vit, do të vazhdojë realizimin këtë vit, ka filluar qysh në vitin 2015. Projekti për neve është i njohur edhe për Komisionin Evropian si IPA 2015. Atëherë kemi aplikuar për këto fonde. Procedurat e Komisionit Evropian kanë zotur, edhe vitin e kaluar ka filluar punimi dhe tash do të vazhdon. Ka të bëjë me kryesisht për institucionet për i cilat sigurohen edhe fondet. Për shembull, KfW-ja i ka procedurat e veta dhe fondet e veta. Komisioni Evropian i ka procedurat e veta dhe fondet e veta, të cilët i falenderojmë jashtëzakonisht shumë se suksesi i Termokosit është i lidhur me projektin e kohëgjërimit, të cilën e kanë financuar këto 2 institucione, edhe vazhdimësia të cila jemi duke bërë. Sigurisht, të gjithë qytetarët duan që të kenë lidhje me Termokosin. Bile kurime të kjo Altjete, kam një pyetje për një qytetari, po të rruga nduhet për Leshi, ja? Kur do të kyçet? Në cilën pjesë është nduhet për Leshi? Na tregon drejtori. Është domethënë pjesën Motini. Te Motini po. Edhe ajo pjesë është pjesë e masterplanit, mirë po masterplani që është bërë nga KfW me bashkëpunim me Komunën e Prishtinës e përfshin shtrirjen aktuale të rrjetit në cilën kanë mundësi ta mbulojmë në krejt Prishtinë. Mirë po, zgjerimi po shkon faza, hapa,
Dhe besoj që Që kryet si vjet apo? Jo, këtë vit jo. Këtë vit jo. Vitin e ardhshëm ndoshta. Ta shoh. Po thoja që gjithë qytetarët duan që të kyqen me rrjetin e termokosit, mbase edhe për çmim më të lirë, edhe për efikasitet, edhe për seriozitet që njihet, edhe për të kursyer më tepër energjinë. Edhe për kursyer edhe para, po. Po, para tek e fundit sepse aty ku prek të xhepi i qytetarit gjithmonë dhe më tepër. Po kyqen ndërtesat të reja apo ato që realisht kanë qenë më përpara me një sistem tjetër dhe pritet të hynë në termokos. Këto ndërtesat e reja, ndërtimet e reja po flas, a janë në plan projekt për të ngrohur me termokosin? Sepse gjithmonë kur dikush blen një banesë të re, pyetja e parë më duket, përpos sa metra katrorësh, po, deri kur vjen ngrohtoria. Po, fillimisht me projektin e Komisionit Evropian janë para 5 vite ato që do të kyqen dhe janë duke ekzekutuar. Me projektin e KfW, që vlera është 10.2 milion. Ko që ka të bëjë që fillon këtë vetë, që është ashtë në procedurë të nderimit, ka të bëjë me kyqen e shumë objekteve edhe të reja edhe të vjetra. Fillimisht, prioritet ka qenë me propozimin tonë, për të cilin janë dakorduar edhe KfW, ka qenë që të fokusohemi të densimi i kyqeve të reja. Në densimi qujmë kyqen e objekteve të vjetra në lagjet ku ka rjetë të qytetit. Kupton për shembull Ulpiona, Dardania, po ka për shembull lagjen Ulpiona, ndoshta 30% e qytetarëve që janë nuk janë të kyqur, a janë ndër ndërtesat e para të ndërtuara në qytet. Ne jemi fokusuar te ajo. Ne jemi fokusuar që fillimisht i mbulojmë, për shembull me realizimin e projektit, besoj që 95% e lagjes Ulpiona do të mbulohen objektet. Pastaj do të vazhdon zgjerimi në lagjet e reja, edhe në objekte të reja. A i llogarisni ju, zoti Fetahu, me njësi banesore për shembull ose nuk e di, familje brenda aktivitet, a sa familje do të përfitojnë nga ky projekt? Po me këtë vit, vetëm nga Komisioni Evropian, pritet diku rreth 2.000 familje të përfitojnë. Vetëm nga Komisioni Evropian. Nëse fillon realizimin edhe nga projekti KfW, besoj që edhe aty shpresojmë që 500.000 familje këtë vit. Mirë po besoj që mbi 5.000 familje do të kyqen deri edhe në fund vitit tashëm. Po çfarë ndodh me ngrohjen solare? Ngrohja solare, për informat për gjithë është edhe ky një projekt i KfW. Fillimisht, mos të harrojt seku, javën e kaluar kemi marrë konfirmimin nga Komisioni Evropian që do ta financon projektin për dyfishimin e kapacitetit. Është projekti më i rëndësishëm mas projektit kogenerimit, me një fjalë për gjithë qytetarët që janë pak më lajk në këtë profesion, do më thonë ka të bëjmë me një kogenerim të ri. Do më thonë është dyfishimi kapacitetit nga 140 që i kemi ekzistus në 280 që do të bëhet, edhe kjo besoj që do të bëhet në 5 vite të ardhshme. Për nga e ka burimin kjo? Nga Kosova B. Nga Kosova B. Po me mundësit kyqes në Kosovën e re, kur do që ndërtohet, nuk varet nga ne. Tash, momentalisht, projekti kushton 25 milion, për cila 17 milion janë siguruar nga Komisioni Evropian, pritet edhe vlera tjetër të mbulohet, qoftë nga qeveria, qoftë nga komuna, qoftë diçka nga termokosi, dhe të kemi kofinancim dhe ta mbulojmë. Këtë projekti energjisë solare është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe çka e bën të veçantë është se përveç në Austri, më konkretisht në Graz, nuk ka projekt në ngjashëm për nga madhësia. Është një për projekteve të energjisë solare më të mëdha, jo vetëm në Ballkan, po edhe në Evropë. Domethënë pritet të ketë diku rreth afër 40 MW termik, që për kapacitetet solare është jashtëzakonisht i madh. Ai do të ketë mundësinë edhe ndihmës kur ka nevojë edhe nga kogenerimi, po kryesisht do të bazohet në energji solare. Është projekt që paralizohet apo është një projekt vetëm letër? Momentalisht është bërë para studimi fizibilitet dhe ka rezultuar i suksesshëm. Me momentin që do të caktohet parcela ose hapësira ku do të vendosen këto, që është janë dhënë propozimet, po besoj Komuna Prishtinës është të marrë shumë seriozisht me këtë punë dhe do të cakton parcelën ku do të vendosen. Besoj që 2 vite të ardhshme edhe kjo do të realizohet. Kryesisht do ta mbulon, nëse më lejohet, lagjen Top Horn edhe një pjesë ndoshta fillim lagjes Arbëria do ta furnizon edhe me ngrohje, po edhe me ujë sanitar. Cila është më e mira? Ndoshta për një të ardhme energjetike, ngrohja solare është më e mirë se kjo ngrohja që jemi duke përdorur. Edhe më afatgjatë, po?
për shembull, për ne, për grotorën e termokosit, konxenerimi është i pazavendësueshëm. Ngroja nga termosol Kosova B për shkak kapaciteteve. Kuptohet, ajo ka ndikuar që për shembull s'ketë ndotje në Prishtinë, po të shfrytëzohet energjia nga Keku. Ajo është për shkak kapacitetit është e pazavendësueshme, kurse në aspektin e kohës dhe projekteve të cilat janë, domethënë energjia e përtëreshme, energjia solare është më trende dhe është shumë më e dobishme, por kapacitetet janë më të limituara. Kështu që gjitha burimeve ne morrim energji atë Por në shtëpi agroni mund ta instaloj pas Po, kemi folur një ditë me një Mysafiri që mund ta sistemet individuale janë jashtë termokosit nuk kanë bërë. Në fakt kur po flasim për projektin e kogenerimit në fillim është projekt i kahershëm apo jo, është projekt që ju e keni gjetë edhe është projekt që ndoshta është menduar edhe shumë vite më përpara, po kur nisi të realizohet u tha që ka kapacitete të mjaftueshme sa ndoshta jo vetëm Prishtinën, po edhe qytete tjera për rreth ti furnizoj me ngrohje pa pasur probleme. Më pas doli tjetra që nuk është se janë ato kapacitete që i kemi mendu. Cila është e vërteta në fakt? Për korrektësi, për ata që se dinë, unë punoj në ngrohtore për vitit 2000, kam filluar si inxhinier. Mirë shumë. Kam qenë i kyçur direkt si inxhinier në projektin e kogenerimit. Kam qenë qysh në fazën e projektimit, dizajnimit deri në implementim të tij. Vazhdoj të jam edhe pjesë e tij për fat mirë edhe tash. Fillimi ka qenë bindja e qytetarëve, që ovulli do të merret falet, do të ketë ngrohje për krejt Prishtinën, gjë që nuk është e vërtetë. Bile u thuaj edhe për obiligjin e Fushë Kosovës ndoshta. Ato dikush i ka interpretuar do studimet që kanë qenë shumë të hershme me shtridhjen që kanë pas qytetet edhe me mundësitë që kanë pas për atë kohë, po flas para viteve, ndoshta 60-70 nuk i di as vet. Nuk di çu ka qenë edhe shtrirja, po sa i përket realitetit, por flas për periudhën 2014, në nëntor kur ka filluar ngrohja për qytetarët, një gjë tillë ka qenë e pamundshme, për arsye se fondet që kanë qenë në dispozicion kanë lejuar që vetëm 50% e kapacitetit të kyçet, kurse 50% i kapacitetit, që ju thash edhe më herët, do të kyçet në 35 vitet e ardhshme, domethënë prej 140 në 280. Realisht edhe këto projekte madhore do të bëhen të mundura edhe pas zhbllokimit të fondeve nga MCC-ja, që është një e mirë për juve, sepse qarkullojnë miliona euro dhe do të mund të kryeni të punë. Projekti i MCC-s është jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe shumë kuptime dobipërshëm. Arsyeja është kjo. Projekti i MCC-s domethënë vendosja e njësorëve ose maceve për faturim në mënyrë varësisht nga shpenzimi, do të bëhet e mundur që për fat mirë është bllokuar mjetet dhe do të vazhdon puna aty ku ka ngecë, do të bëhet e mundur që konsumatorët të paguajnë varësisht nga ajo sa shpenzojnë. Kjo do të ndikojë në kursimin e madh të energjisë dhe varësisht dhe bazuar në analizat që i kanë bërë ekspertët e KfW-s, del që diku rreth 25-30% energji do të kursehet. Kjo pastaj do të në mundsoj të kyçen konsumatorët e motit ne dhe pjesës tjetër. Po aman se shumë, po në vjen fatura e rrymës. Fatura e rrymës po në vjen edhe neve që kemi shtëpi për shembull. Qa ndodh me pjesën tjetër, që jemi më në rrafsh në Prishtinë edhe që kemi shtëpi kështu private. A është një projekt në fakt, a është projekti i së ardhmës që do të shtrihet rrjeti edhe në për shtëpi private? Na edhe momentalisht kemi të kyçur shtëpia private, kemi por në numër shumë të kufizuar të tyre. Aty ku keni rrjetin. Po aty ku kemi rrjetin. Ne nuk paragjykojmë a është për shembull objekt shumë banesor apo është individual. Mirë, po densia energjetike, një prej kriterëve të caktuar nga KfW-ja dhe cila është pjesë e masterplanit, nën kupton që prioritet kanë banesa për arsye se kanë shumë konsumator kyçen me një kyçe se shtëpiat individuale. Edhe aspekti social nën kupton që ata që jetojnë në banesa kanë një standard më të lartë se ata që jetojnë në shtëpia private. Kjo është një nga kriteret. Jo domosdoshmërisht. Po flas, është një nga kriteret të cilat e zbatojnë KfW. Edhe është me lehtë, po është projekti i sardhës këtë. Unë parem pajtora. Po pajtoheni në parim. Unë nuk e ndaj këtë. Unë ta kesh një shtëpi është ndryshe se ta kesh një banesë. Ne po çfarë veture vozit alketa, çfarë vozit sun, domethënë vjen gjuna prej meje. Jo, drejtor, po në fakt është projekt, nuk e di, 5 vjet, 10 vjet të ardhshme. Për shtëpi, po për shembull. Te tophanja që më java për të lagje. Nëse arrihet dyfishimi i kapaciteteve për cilën fola më herët, nga 140 në 280, do të ketë mundësi mbulimit të dikon 70-80% të qytetit Prishtinës. Domethënë,
aktualisht kemi të kyçur një numër caktuar konsumatorëve, edhe me këto 2 vite të ardhshme, këtë projektet që do të kyçen në këtë sistem, po tash ai projekti që vjen e lën mundësinë edhe po kaq konsumatorë të kyçen rrjet. Domethënë do të kesh zgjerim shumë të madh të rrjetit. Këtë vit apo shtrihen edhe në Obileq, në qendër? Në Obileq? Në Obileq, në Kastriot. Ne nuk. A është projekt tjetër? Termokosi është përgjithësisht për komunën e Vetëm për Prishtinës. Prishtinën, pastaj edhe projekti për ndërtimin e objektit të ri administrativ për Termokosin, ku do të ato përfshirë që edhe si pamje se po është ajo duke shumë bukur, po. Edhe ky është një projekt i madh, dhe ky është një punë që do të bëhet. Objekti ekzistues renovohet apo po dilni në një objekt Jo, të ri? për fat mirë objekti i ri do të jetë komplet i ri. Kjo pjesa objektit vjetër, do të renovohet komplet. Kjo është objekti. Kjo është projekti për cilën veç kemi aplikuar në kuvendin komunal për leje ndërtimi, pasi kushtet urbanistike i kemi marrë më herët. Ky do të jetë projekti, ky do të jetë objekti i ri, i cili do të na mundsoj të kemë me vërtetë punë edhe shumë ka më shumë se një. Jo, këto vjetët objekte tjera janë objekte ekzistuese ku bëhet është kogjerimi, prodhimi energjisë, ato vetëm do t'ju përshtaten objektit të ri. A kjo do të jetë objekt administrativ? Zotri Fetahu. Kjo pjesa këto, kjo objekti është i ri. Vetëm kjo objekti këto. Ajo zyra me xhama komplet është zyra e Po çaj kati. Jo zyra, kati. Jo lutem. Ka pas një pamje më të qartë. Mos e ngushto tash. Jo, këto për shkak me ngjyrë, vetëm për dallim këto me ngjyrë të kuqe. Këto janë objektet ekzistuese ku bëhet prodhimi ose kogjerimi i energjisë, ato do të mbeten, vetëm do të përshtatet pjesa jashtme me objektin e ri. Sa mazut keni përdorur në sezonin e kaluar? Jo, për fat mirë që 5 vite nuk përdorëm fare. Jo, se keni rezerva për çdo rast apo jo? As keni as rezerva? Kemi rezerva, e kemi me marrëveshje për blerjet e energjisë që është kontrakt mes neve dhe Kekut, jemi të obliguar të kemi 1000 ton rezervë që në rast të ndërprerjes, që për fat mirë nuk ka ndodhur. Ndoshta do duhet ta mendonim jo me 15 mars, po ta shteni me 15 prill dhe 15 maj. 15 prill është? 15 prill është? Ta shteni deri në maj, se për shkak të klimës që po ndryshon, qytetarët edhe si vjet për shembull ne bazuar në ligjin e grues, edhe rregulloret të zyrës rregullatori për energji, ne duhet jemi të gatshëm prej 1 tetorit deri me 30 prill, termini maj të jemi gatshëm për furnizim varësisht për temperaturë. A keni bërë këtë gjë gjatë këtyre viteve? Po. Për shembull pikërisht këtë vit. Jo, se unë nuk mbrohem me termokosin prandaj po them. Në fakt pikërisht këtë vit, nëse vitet e fundit ankesa vetëm në drejtim termokosit është që po e bëni shumë nxehtë. Pikërisht. Kjo është ankesa që pikërisht këtë vit për shkak të Patjetër ju lutem kyçeni bregun e diellit. Patjetër ju lutem. Pikërisht këtë vit për shkak të gjendjes së pandemisë, koordinim me komunën e Prishtinës, këtë rast kryetorin Ahmeti, edhe pas ndërprerjes së zonës për 15 prill, e kemi startuar mas 3 ditëve, ka qenë fillimisht pak ngrohtë, i kuptoj, po ka pas kërkesat, sidomos njerëzve të moshuar, dhe ne i kemi mirë kuptuar, na kërkojmë edhe pe tjerëve mirë kuptim, po, edhe kërkojmë edhe pe tjerëve mirë kuptim që ndoshta çat kohë ka qenë pak ngrohtë për disa, po ka qenë kërkesa kryesisht njerëzve të moshuar. Nëse mund ta kthejmë atë pamjen edhe një herë nga regjia, po kërkoj atë pamjen e objektit të ri që do duket, edhe ai tymtari që në një mënyrë e simbolizon pak a shumë atë pjesën e Prishtinës, hyrjen e Prishtinës, për pak kohë do të merr një pamje të re, do duket edhe shumë e bukur, edhe do të jetë një mesazh para zgjidhash ekologjik për ambientin, për krejt, por që do të ketë edhe efekt praktik apo jo. Qa po ndodhë? Fakt se kemi parë, unë kam parë si projekt. Po, si që të në Termokosi është kompani komunale, do më 100% aksioneve ka Komuna Prishtinës, edhe Komuna Prishtinës dakot dhe me neve është zhvilluar projektin për do më donë regullimin e gjakut të ri, dhe një për ideve që ka dhonë dhe që ka përkrojë Komuna Prishtinës është pikërisht ajo që keni parë media, ne jemi në fazën e marrjes lesë ndërtimit dhe cilat do që vendos Komuna Prishtinës për zgjidhjen e vendos në leje, ne do ta zbatojmë bashkëpunërisht me Komunën e Prishtinës, parasysh se ajo kërkon edhe mjete të veçantë të shtesë, të cilat me Komunën e Prishtinës do të sigurojmë nuk do të kemi të lashe, po dhe do të jetë se ideja është që ai të jetë simboli i Prishtinës, jo vetëm tash i Termokosit. Kështu që për këtë arsye mendoj që do të bën jo vetëm ne edhe komuna, po dhe gjithë qytetarët zgjidhen më të mirë, cila do të jetë simboli i Prishtinës ose veço menu për atë. A do të realizohet ai që kemi parë? Do nga një simbol i ndotjes, o gjaku, po bëhet një simbol i kryeqytetit që është kënaqëri për neve që fizikisht është pjesë e jonja. Po, absolutisht. Ju falenderojmë shumë që erdhët sot.
plot, në i dhatë të detaje, ju urojmë shumë sukses në projekte. Po, faleminderit, nëse më lejohet, vetëm se jemi në fazën e përgatitjes dhe punimeve që do ndodhen në sheshin Nëna Terezë, cilët pak është projekt që thashë i filluar në vitin 2015, ndoshta do t'i ketë pak pengesa për qytetarët edhe për ato biznese, po do të bëjmë pamundërën që ai projekt të kryhet sa më shpejt edhe sa më pak të loshe. Jo, një pjesë sheshit aty, pikërisht ka pjesa ka ringsi, metropole deri te hoteli Swiss Diamond për kyçen e teatrit kombëtar. Pikërisht teatri kombëtar e Ministria e Kulturës, dy institucionet kryesore të kulturës kanë qenë deri me tani pa kyçera ngroje, kemi pas shumë kërkesa pe kuvendit, teatrin falni, edhe më në fund ajo do të realizohet. Po shpresojmë që shumë shpejt ta bëjmë pamundërën se kryhet nga kontraktorët e jashtëm, po do të bëjmë pamundërën që kjo të kryhet sa më shpejt e sa më pak të lashë për qytetarët. Po, se sheshi shfrytëzohet janë punime që e dim diaspora, por normalisht është punë që nuk u vor dinamika, askur gjë nuk u vor pe neve, se më pas qenë mundur niku ka qenë sheshi mbyllur, ne kishim kryer në çat kohë. Mirë po e dini rrethonat që kanë qenë edhe kërkojnë një kohë. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për juve, gjithë të mirë. Të nderuar dëgjues, shkëputemi tutje për pak momente publicitet, pastaj kthehemi me të tjera tema, po këtu në Mirëmëngjesi.